Mjeshkojmë në Maltëzi me informacionet tona ku koalicioni Forumi Shqiptar, Bashkim dhe Zhvillimi Drejtuar nga Nik Gjeloshaj ka fituar shumicën absolute në zgjedhjet në Tuz, komune banuar me shumicë shqiptare në afërsi të Podgoricës, të cilat u mbajtën me 5 mars. Ky koalicion ka marrë rreth 52% të votave sipas të dhënave paraprake. Në këtë koalicion veç partisë Nik Gjeloshajt, Alternativa Shqiptare bëjnë pjesë edhe partitë të tjera shqiptare, Alianca Demokratike e Shqiptarëve, Unioni Kombëtar Shqiptar dhe Alianca Demokratike e Malit të Zi. Koalicioni Rrugës së Drejtë, ku i përbër nga Partia Demokratike e Socialistëve, Unioni Demokratik i Shqiptarëve, Partia Boshnjake dhe Socialdemokratët fitoi 33% të votave. Në garishin dhe dy koalicionet të tjera, Koalicioni Shqiptar Bashk, Partia Demokratike dhe Forca që morën 2.29% të votave. Të drejtë vote në këtë zgjedhje kishin 12.387 votues, ku 66.5% e tyre morën pjesë në votime. Dhe pikrisht për të folur për këtë fitore dhe ecurin e më pastaj me të këtij procesi në Mal të Zi, do të kemë në lidhje të drejtë për drejtë analistin Nikol Berishaj. Zoti Berishaj, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. I pritëm këtë rezultat? Po, edhe në paraqitjen e mbrëmshme në studion tuaj, analiza që i kishim me vete tregonin që mund të arrihen edhe deri në 20 mandatet të koalicionit shqiptar bashk, gjithsesi forumit shqiptar. Në fakt, mandati 19 u hum për shumë, një numër shumë pak të shumë të vogël të votave, kështu që është shumë rezultati mirë, i pritshëm, edhe është një reflektim i asaj se si ka punu dhësia e komunës së Tuzit në 4 vjetët e punit që kure ka marrë, unë shpesh them, jo fitua zgjedhjet e punit, për marrë përgjegjësinë për zhvillimin e kësaj komune. Në fakt, ato që janë bërë për 4 vjet në udhëheqjen e kësaj garniture, gjithësisht garniturës të udhëhequr nga Nik Gjeloshaj, praktikisht nuk mund të krahasohen me ato që janë bërë 40 vjet ose 20 vjet përpara. Shumë më shumë ka pas investime. Parazgjithash, Tuzi e ka ruaj identitetin e vetë kombëtar gjatë këtyre 4 viteve që ka qenë në një krizë pajagitë të madhe të humbet, pasi që udhëheqja e përparshme me partinë e Gjukanovicit praktikisht ka imponuar një koncept gjoja kosmopolit, ata e quajnë qytetar, ku kombet praktikisht merren si vetëm si çështje e mbrëmshme çdo personit dhe jo si identitet i një pakice. E kuptoj. Në këto zgjedhje praktikisht koalicioni shqiptar e fitoi mundësinë që ta krijojë vetë pushtetin. Një rënje e madhe është të koalicioni i udhëhequr prej Partisë Demokratike të Socialistëve të Gjukanovicit, të cilës ju bashkangjit edhe një prej partive shqiptare, Unioni Demokratik i Shqiptarëve, i udhëhequr në nivelin qendror nga Mehmet Zenka. Koalicioni tjetër, tash edhe në analizën e mbrëmshme që paraqet koalicionin shqiptar, edhe ashtu e kishte emrin, e udhëhequr nga ministri për pakica nga radhët e shqiptarëve Fatmir Gjeka, praktikisht as nuk e kaloi cenzusin për të marrë mandat. Do të thonë koalicioni shqiptar me 180-190 vota praktikisht nuk e kaloi atë arritje që duhet të bëjë çdo listë për të ndarë më tutje numërin e deputetëve. Edhe ishte e pritur, pasi pati tentativë për të bashkuar të gjithë këto koalicione dhe parti shqiptare përpara zgjedhjeve. Po shikoni, deshe, kjo është një shumë partizëm, një mundësi që jep demokracia që gjithkush ka drejt të kandidojë.
dhe me udhëheqje të projekteve të programit të tyre t'i prezentohet votuesit. Votuesi edhe kësaj herë e në shumë dinitoze, para se gjithash me qetësinë e vet dhe me qëndrimin demokratik ndaj kësaj, ndaj zgjedhjeve, ndaj votës, tregoj se e kemi arritur një nivel të demokracisë që është për të admiruar, jo vetëm këtu në Tuz, por edhe në Malë të Zi. E kuptoj, por nga numri i popullsisë shqiptare që ka në Malë të Zi, numri i partive është shumë i madh. Dhe me sa duket vetëm shtohet. Pse gjithë kjo dëshirë për të krijuar parti dhe për të mos u bashkuar ndoshta në koalicione që do të përfitonin edhe më shumë? Çfarë i pengon? Plotësisht pajtohem, por ajo është ai, unë do të quaja bajraktarizmi shqiptar, ku çdo njani prej nesh e sheh vetin një mret të vogël dhe mendon se edhe pa e vërtetua veten, edhe pa e qitë veten në treg politik, mund të fitoj për shkaqe të ndryshme, ose familjare, ose të interesit, ose kështu me radhë. Një zhgënim i madh ka qenë Unioni Demokratik i Shqiptarëve, që mandatin e fundit ishte me këtë koalicion dhe shkoi në koalicion me partinë e Zhukanovicit. Aty janë edhe disa mni, do të thosha, ose gati edhe urrejtje ndaj njëni tjetrit personalisht. E kuptaj. Dhe praktikisht këto janë ato faktet pse shqiptarët nuk u bashkuan. Në fakt shqiptarët u bashkuan, se tregoi edhe Tuzi, Pulsia tregoi me votën e tyre se atyre që propozuan bashkimin dhe zhvillimin atyre edhe u dhanë votën. Mirë, pas pak jo shumë ditësh ka zgjedhje sa i përket presidentit të Malit të Zi. Ju thatë se ka një rënje të partisë Gjukanovicit. Mund të ndikoj kjo edhe në procesin e zgjedhjeve presidenciale atje? Po shikoni, zgjedhjet lokale kanë krejtësisht tjera. Dhe më thënë, aty janë çështje lokale të cilat duhet zgjedhur për edhe aty praktikisht qytetari ka kontaktin e parë dhe të drejtë për drejtë me politikën lokale, do më thënë me qështje praktike që i interesojnë votuesit. Sa për zgjedhjet presidenciale, unë jam i bindur se shqiptarët do të dinë të rreshtohen në anën e atyre që duan të shkojnë drejt bashkimit evropian dhe drejt asaj demokraci që edhe aty në kushteve dhe parimeve që propagandë. Por cili kandidati përfaqëson këto, sepse pati shumë pritshmëri nga Dritana Bazovic, po duket se më pas me veprimet e ti, pati dhe një farë zhgënjimi. Shikoni, unë edhe herve tjera e kam thënë Dritana Bazovic nuk e ka prunë në pushtet shqiptarizmi ti, por a i kozmopolitizmi i ti me një politik ad hoc, me një politik që nuk e ka një vite qartë se ku do të shkoj. Shqiptarizmi jo, po europianizmi e soli, mendoj dhe pati atë mbështetje. Po nuk e di, noshta në shikim të parë ka qenë ashtu, mirë po vendimi i tij që të nënshkruaj me kishën ortodokse serbe marveshjen që është shumë intriguese për Malin e Zi, në përgjithësi si shtet, e ka tregu pak si ndryshe Abazovicin. Prej këtyre kandidatëve që kandidojnë për kryetar të shtetit, për president të Malit të Zi, Milo Gjukanovic është ai që e udhëheq atë opsionin pro-evropian të Malit të Zi, bashkë me Dragin Javuksanovic me partinë e socialdemokratëve, dallimin mes tyre nuk është aq i madh. Dragin Javuksanovic më shumë është edhe në shprehje, edhe në bindje, edhe në gjithçka malazia se e përbetuar, që e ka një drejtim më
rigjit do të thoja ndaj malit të zi si shtet e kuptoj. Të Malazijasve. Pa. Por edhe pra nuk të ka influencat pro-serbe? Jo, të ata dy nuk ka influencat pro-serbe dhe do të bëjnë qmos që mos të hupin as një vot të pakicave. Se në fund funit edhe kësa i radhe pakica do të tregojnë se janë ai elementi kryesor për zgjedhjen e çështjes edhe shtetërore të Malit të Zi. Në këtë rast, zgjedhja e presidentit, siç u tregua edhe 2 vjet të fundit, se pa presidentin Djukanovic me siguri Mali i Zi do të merrte një rrugtim krejt tjetër, por besoj që në politikën e jashtme aty është kryesisht Mali roli i presidentit më shumë. Do të drejtohen edhe shqiptarët në drejtim të këtyre dy kandidatëve, asesi, unë nuk pres se do t'i bashkohen opcionit pro-serb, ku është ne kemi serb dhe rus as i fuqishëm. E kuptoj. Si duken sondazhet deri tani, kush është më i avantazhuar? Apo ende është shpejt? Po ende nuk ka sondazhe as forta, provohet të bëhet një parë analize për krye votave në Tuz, mirë po nuk mund të bëhen analizat të tila, se po e përsis zgjedhjet lokale e kanë një opcion krejt tjetër. Ato janë nevojat e qytetarit, nevojat e drejt për drejtet qytetarit, jo vetëm të na, por në krejt po. Një gjë duhet theksuar këtu, mos të harroj, për sësi, Tuzi dhe Malësia ka një diaspor të shkëllqyshme në shtetet e bashkuarat të Amerikës dhe falë një ndihme të madhe edhe ardhjes e tyre masive në këto zgjedhje me siguri janë fituas pakut një derin dë këshiltarë gjithësisht asambleista në kuvendin e Tuzit. Besoj se drejtimi që do të marë Mali i Zi e parazgjetash për arsye se tashmë gjykata kushtetuese është prunë në 6 antar për i 7-ve, me mundësi që të fitohet edhe antari 7 shumë shpejt, antari nga radhët e pakicave. Besoj se Mali i Zi do të bëja shmangin e duhur që ka munguar 2 vjetë të fundit që daljen nga kriza. Po e përsëris, daljen nga kriza edhe po e përsëris se pa një aktivitet diplomatik shumë të dëndur të Djukanovicit, nuk e di se si do të ishte rezultati edhe sa. E kuptoj. Mirë, çfarë ndodh tani në Tuz pas zgjedhjes së këshilltarëve? Janë këshilltarë që zgjedhin kryetarin, do të jetë sërish Nik Gjeloshaj kryetari i Tuzit? Si veprohet? Po, praktikisht Nik Gjeloshaj dhe të vazhdoj dëtyren që e ka pasur edhe 4 vjetë të funit. Praktikisht këtë here ka edhe ma leht sepse nuk ka nevoj me marë kurke. Në koalicion. Besoj që nuk do të shkoj në drejtim. Besoj që nuk do të shkoj në drejtim. Besoj që do të marë edhe grupe tjera se këtu janë praktikisht 4 lista që kanë fitu vota, besoj që demokrat do t'i fust në pushtet, ndërsa 2 grupe tjera do t'jenë në jashtë, do më kanë në opozit. Të qëndrojnë në opozit. Edhe partia e Djukanovicit, edhe partia e kandidatit tjetër për president Dragin Javuksanovic. Është shumë më rëndësi ka qenë që të fitohet edhe mandati dytë që të vazhdohet me zhvillimin e Malësisë dhe me projektet e filluara. Se vërtet Malësia për 4 vjet të udhëhequr nga kjo garniturë shqiptarëve ka ndryshuar shumë. Ju falenderoj shumë edhe ju urojmë sukses edhe Nik Gjeloshajt në mandatin tjetër në krye të Tuzit. Faleminderit juve për interesim dhe për mundësi që na jepni që të shprehim kurdoherë qëndrimet tona si pakicë shqiptare, por jashtë kufive politikë të Shqipërisë. Faleminderit shumë.